Përse zgjodhe kickboxin? Më pëlqen se mbaj trupin në form. Sa kohë ke që merresh me kickbox? 2 vjet. Sa orë në ditë stërvitesh? 2 orë. Ja vlen të merresh me kickbox? Po. A mendon se ke bërë zgjedhjen e duhur? Po. Cila është këshilla më e mirë që të kanë dhënë? Jepi. Forca. Po gjëja më e keqe që të ka thënë ndonjëherë trajneri? Asgjë. Çfarë pasioni tjetër ke përveç kickboxit? Fitness. Fitness apo kickbox? Të dyja bashk. Cila është gjëja pozitive që të sjell kickboxi? Mbaj trupin në form. Po ajo negative? Asgjë. Familja të ka mbështetur apo të ka penguar në zgjedhjen tënde? Kam mbështetur. A ka të ardhurë ky sport? Jo. Fjala që përdor më shpesh në stërvitje? Jepi, forca. Çfarë bën në kohën e lirë? Dal. A të ka ngelur ndonjë peng? Jo, asgjë. Ver apo birr? Ver. A konsumon duhan? Jo. Ku e kalon fundjavën? Me familjen. E ndjek futbollin? Po.